Përshëndetje gjithë dhe shpresoj që jeni mirë, shpresoj që keni kalu një ditë të bukur. Deshta mi ju të regu për problemet e mija për jetën teme, keni vetë shumë për arsyen e lulës, për shka nuk jemi bashkë. Njëherë do më thonë këm kalu në live, po nuk umojt mi ju të regu gjithëve. Për bëj këtë video që me kuptu gjithë për çfarë arsye më ndau në prej lulës. Arsyeja që më ndonë në prej lullës është që nuk kena pas gjuhë të përbashkët, nuk kena pas komunikim të mirë në mes vetë kohën e fundit, edhe që aja ka shkaktu të ejte ndarja jonë. Sa i përket që ja bomi në herë bashkë, a zë bomi bashkë, atë vitë zoti e dhe, për momentin nuk ka shpresa që i mu bona një herë për në momentin kur heqë. Për momentin jem duke i jetuar vetë, që kja besoj që keni kuptu të ashtë të arsyn për që farë ju mdo për lullës. Sa kesh me thonë, këto është ashkrym për portalet e sene, këto janë veçerana. Jo, kështu ja, bunja, veçerana, kjo është e vërtita dhe me thonë. Jo du gjithve, jo du ata që mjekin, ata që më përkrajin. Parim dire që ata që janë me mund kohët matë vështira, nuk jo harra i korë, zoti ju rujtë, zoti ju është përbleft, natën e mirë.